të ndërkombëtare të ari të ziu hapën me një rritje të lehtë këtë të hënë, por sërish çmimi i naftës o papërpunuar mbetet në nivelet më të ulta të dy viteve të fundit. Më konkretisht, nafta bruto në bursën e Teksasit për kontratat e detorit shitet në 68.8 dollar. Çmimi më i ulët kyqë prej dhjetorit të vitit 2021 para nisjes së luftës në Ukrainë. Ndërkohë që javën e shkuar bursa u mbyll me një çmim edhe më të ulët ku një fuqi naftë shit në nivelin e 67 dollarëve. E njëjta situatë paraqitet edhe në bursën e Londrës ku nafta Brent shitet sot me afro 72 dollar, ndërkohë që të premten e shkuar çmimi ra në nivelin e 70 dollarëve. Edhe për këtë bursë ky është çmimi më i ulët i dy viteve të fundit. Ekspertët e lidhin këtë situatë më së shumti me vendimin e kompanisë shtetërore të naftës së Arabisë Saudite, e cila uli çmimin e ari të zi të papërpunuar për blerësit aziatik, por edhe me rënjën e kërkesës në konsumatorin më të madh në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çmimet e naftës së papërpunuar në tregjet botërore pritet që në javët në vijim të japin efekte direkt edhe në tregun e pakicës në vendin tonë.